Së pari shfrytëzoj rastin që si anëtar i Unionit Demokratik të Shqiptarëve, por edhe në emrin tim personal, t'ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj, sepse me të vërtetë na keni nderuar, por njëkohësisht edhe keni vërtetuar se një parti ku zëri i rinisë dëgjohet shumë larg. Me vetë faktin që jam anëtar i Unionit Demokratik të Shqiptarëve, jam shumë krenar dhe jam shumë i nderuar që jam pjesë e këtij kolektivi. Dhe jam shumë i bindur që Ulqini ka nevojë që Unioni Demokratik të Shqiptarëve të fitojë, sepse kjo rini është e ardhmja e qytetit tonë, është fytyra jonë, është dinjiteti, pasqyra jonë. Fjala ime ka peshë, kontributi im vlerësohet në mënyrë sa më të duhur, sepse jemi parti ku synimet dhe idetë e të rinjve janë në rend të parë. Partitë ku ëndrrat e juaja bëhen realitet. Prandaj unë jam UDSH. Ju falenderoj shumë.